Fatosella pas kryerjes së studimeve në Akademinë e Arteve nisi karrierën e tij artistike, fillimisht si regjisor në radio-televizionin shqiptar. Më pas vazhdoi punën si aktor dhe regjisor pranë teatrit Byllis në Fier. Në vitin 1995 u bë pjesë e teatrit kombëtar. Për karrierën e pasur artistike dhe interpretimet e tij cilësore, Fatosella është nderuar me titujt artisti merituar dhe mjeshtër i madh i punës. Ai u nda nga jeta në moshën 65 vjeçare.